Me mërama gjithve, ka marrë sondet, ju falenderoj për punën që keni ba gjatë saj fushatet. Ka kënë një betej shumë e fështirë, poplin alla besimin, dhe ne sot kena dy deputet Shkodër dhe një në Tiranë. Du t'ju falenderoj ju që jeni prezent, njerëzit kryesor të fushatës, koordinator, komisioner, veshgusa, keni baj punë që mas më shma nga si votë, dhe këtë e tregonë dhe rezultate që këna marë. Unë vlerësoj se cilin kandidat që këna pasë në tanë Shqipëni. Këna marë vota prej vërmoshit në Konispol. Jena forë se kadërt. Slogani jo një ishte, na jepni besimit, ju këdhejmë shpresen, dhe nesot i premtojmë Shkodrës dhe tanë Shqiptarve, që mandatet tona do t'jenë vetëm në shërbim të Shqipnisë. Sot kena 3 deputet, është një ekip që do shkojnë parlament. Na ka vlerësu Shkodra, Malësia, Kuka, Vadesi dhe të gjithë ato votus, unë i falenderoj. Çdo ditë që i kam taku njerës, halet i ty në i kam marrë me veti. Dhe kjo më ka ba që unë mas të hegi dorë prej politikës. Ju falenderoj të gjithve dhe mesazhi jam i fundit është un jam i juaj dhe ju jeni të mit. Bravo!